Ο Ιαννής, η Λούτα. Έχει όλα στην αυρά να σκάω. Σπασκά, όρμ, σπασκά, χείς μηνύτσια. Θα πω να βέν, να ισκά. Ένα βίνω την αμάν, σωμόν, μπρε. Μου λέτε με πώς σου τουσκά. Αρσόν. Η πώς σου τους δρούβει τουσκά σου. Σέρβι είναι ένα. Παμ καλέω. Σπονά τέλα ισκά. Ακόμα σερβι. Σερβι είναι ένα με βλέ. Τσάσκι, τα μάλιστα. Πας καπλού μας, τούπα στον ζουν. Μα αυτό είναι. Ωι, ζήταν το κάτσαρα κτύπερ μου σνός. Ciao, ciao. Pompetti. C'è taxi allo o pluma vino. Sham. Super. Una tenna scala. Sa che scai sono sotto. Morning to panzer. Se plumas na vyn. Shko, kjo është për panciri kena. Kena panciri level 1, dhe më thunë me vyn level 2 që është ma i fort. Ok. Kja dhe se përna zesh shtam një të. Së na vyn kësi pluma. Panijet shko, panijet shko. Panijet, panijet, panijet shko. Ta shohim. A me hing luft, man. Por isim nga ka rejt i knejna. Më thonë, mos me nga zonë shkau në i ka. Se nga myt. Ok. Që një shka që atje për shra. O shta, ku më shakë. Evrova shkau. Evrova valoj, po. U shkon. Qere, e vrova shkon. Mërë e qikë femën kë ka kënë mërë e kuktu. Së shnërsh. Shka vica. Hadë vazhdojnë ata shë shkën të shkon. O, në ardhë mdo këtë shkon. O. Që dhe një shka? Në gjithë dikush. Në shka tjetër, koma kë shka. E pina nga qëta për mu shnë ush. E për në orë më ngolti se pa nga vjen. Shallas nga vërën shka u i treqit. Në dhe risnojken. Nuk e mëtë ke shkohën. Edhe shkojmë rinjallu me jave njëhe. Edhe për gjumë apet në luft. Edhe ta mysim që tërë shkohën. Ta bëjna për spital. Ta shlerojmë anë përjem.
se vodno den naš najškak. Čekaj. Škajke na čate. Šepot. Ajde, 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 ajde. Tak še pols bile najšok. Najšok, tak še polsem. Škom perfekt. Škom ta vrlo je. Zbrn me je tu. Ajde, ko... Da, ljubne se. Kuškaj me. Da se će kad te. Što ti kako? Kuoma pi. Level nije kena. Pupi škao, pupi valla. Če tu pen, če ti špi, če tu. Pa pas ka ik zaj. A škao, ne nam. Tot men za kalošen. Če tu pas ka ljubt. Ado for rrethit kem, miro. Që si shkojnë e shtujra atujna. Ta shliroj ma dhejon. Që një shka që ati? Në një pas e mokër së. Gjisa e një të një. Nështë në e morim së të për mu shnëm, shëse në avy, nëse në alen. Në hih në i përqin. Sholla s'na myt. Sholla s'na myt. Shko o drejqit. Fajnë vazhdojnë, vazhdojnë. Vazhdojnë. Dy. M'ka doll, shko m'ka doll. Myti. Okej. Edhe për fund jam, do është ta mi falemderu shumë që ka kini këshur ju krejt këtë video, kështu që edin është asë që shumë video e gota mu djeni që e kom bërë shumë shpejt këtë video qatë ditë që e kom gjeru edhe e komentitu, kështu që isha Allah ju ka pëlqy, mi që do është ta mi ju përshëndes, falemderi shumë, më sërni me dhe like edhe subscribe, shumë shpejt ka me orë dhe pjesa e dytë, edin është ta kanë myta mu, këm do është me posin një loj filmi dhe me thonë që shtu e kom posë shumë një tema herët, amë që se të thash hajt të bëj për nesër, se del besoj e djeje fort edhe me njerëve që e kom gjiru këtë video, edhe tash kom e editu, do me thonë kom e posë një gjysore ma shumë pun me editim. Edhe, falemderi shumë, më sërni me vol like edhe subscribe, kam e orën shumë shrejt edhe pjesa e dytë besoj, nështa kam me naj mop tjetër jonë San Hëk, amë prejteni. Falemderi shumë edhe shimi video tjera, keni pisa. Tëng tëng!